Mirë, në këtë pjesë të fundit të emisionit do të ndalemi tek udhëtimet, tek një lloj pasioni që duket se e kemi një pjesë e madhe e jona, dëshirën e madhe për të udhëtuar, për të marrë dhe për të ndarë eksperjenca edhe me vende të tjera të botës. Ne do të kemi një të ftuar shumë interesante, një blogere shumë të dhënë dhe shumë të apasionuar pas udhëtimeve, e cila deri më tani ka vizituar 38 vende të botës. Është gjithmonë në udhëtim, ka për të ndarë dhe një eksperiencë të saj të fundit në një, le të themi, periudhë dyavore në të gjithë udhëtimin edhe atë çfarë ajo ka parë, do ta ndaj me ne sot, por nga ana tjetër do të na tregojë edhe më tepër rreth faktit se si nisi dëshira e madhe për udhëtimet edhe të ndaj pak më shumë rreth përvojave dhe eksperiencave të saj më të bukura. Kam kënaqësinë të mirëpresim më një herë në studio Delinda Muçollari. Delinda, përshëndetje. Mirë se vjen, kënaqësi që të kam këtu. Edhe për mua. Udhëtimi i fundit ku ka qenë? I fundit ishte Itali, Francë, Monako. Okay. Ishte një xhiro dyjavore midis të treja shteteve. E shijove? Pa fund, sepse kalova krishtlindjet, kalova fund vitin, natë në vitit 3, edhe ishte ndryshe nga herët e tjera, kështu që pa fund e qiova. A është e vështirë për të zgjedhur destinacionet, se ku do të shkosh herë pas here? Jo, sepse unë zgjedh destinacionet që janë më ekonomike, ato që janë më in të momentit, ato që kanë gjëra për të bërë në varësi të sezonit, kështu që nuk ka shumë për të kërkuar nëse ke një buxhet të caktuar edhe disa, le të themi, një limit destinacionesh, një diametër, po them, të vendeve që mund të lëvizësh. Një lloj kufiri. Një kufiri. Një lloj kufiri. Mirë. Ne kemi konceptuar sot intervistën me ty ndryshe. Shumë herë të kemi parë pikërisht duke dhënë ide se ku mund të kalojmë fundjavat, ku mund të kalojmë pushime, çfarë destinacionesh mund të zgjedhim. Patjetër që do ta ndajmë dhe këtë me publikun, por në veçanti do të flasim pak më shumë edhe se si nisi ky pasion tek ti për të frymzuar dhe të tjerë që e duan po kaq shumë udhëtimin edhe kanë një dëshirë kaq të madhe për të ecur përpara e për të vizituar vende të tjera. Është pak e vështirë të flasësh për veten edhe gjërat më personale, po të shoh. Do ta bësh, do ta nisim me profilin që kemi përgatitur për ty, do të kthejmë sërish në studio, mund të ulem. Delinda Muçollari është blogerja korçare me një pasion të madh për udhëtimet. Delinda ka përfunduar studimet për shkenca komunikimi dhe gazetari, e apasionuar jo vetëm pas udhëtimeve, por edhe pas letërsisë, komunikimit, gjuhëve të huaja dhe kulturave në përgjithësi. Gjatë periudhës së studimeve, ajo punoi fillimisht si gazetare part-time në disa media në vend, por në maj të 2015-s gjithçka ndryshoi, pasi ajo u bë pjesë e një programi work and travel, ku lidhi dhe një kontratë pune me një kompani italiane të kroçerave në përbot. Këtu nisi dhe pasioni për udhëtimet, një punë që për Delindën zgjati për një periudhë 3-vjeçare, intensive me shumë udhëtime, duke nisur jo vetëm nga eksplorimi i Mesdheut, por edhe për tejti, në detin e Veriut, në Karaibe e të tjerë. E reja ka patur mundësin të vizitoj me 10 shtete dhe 100 qytete për herë të parë, të cilat i pasyron të vazhdimisht edhe në rrjetet e saj sociale, duke këshilluar ndjekësit për t'i vizituar këto vënde prallore. Kjo eksperiencë zgjati deri në 2021-shin, pasi aktualisht Delinda ka nisur një projekt të sajin, një sipërmarrje që lidhet me marketingun digital, një nismë që i jep liri të udhëtojë dhe të punojë në lëvizje. Deri më sot ajo ka vizituar 38 shtete të botës, për më tepër, ajo do të zbulojë në studio. Me Delindën do të jemi në studio e cila përveç se do të ndaj disa këshilla me të gjithë publikun sot, do të na tregojë më shumë edhe se si ka nisur kjo përvojë për të, Delind, nga gazetaria, nga studimet e tua, shkuam tek udhëtimet edhe tek një blogere. Si ishte fillimi? Ka ndodhur shumë natyrshëm, po në një periudhë që unë po kërkoja që televizja jashtë në fakt. Edhe po kërkoja për programe work and travel, që jepni mundësi të udhëtoja, po duke punuar. Mundësit ishin të tilla që unë printrit kujdeseshin për mua edhe nuk isha asnjë kursim me cilat mund të udhëtoja, kështu që do duhet të punoja për të ndjekur këtë pasionin tim.
por për kroçerat nuk më kishte marrë mendja kur deri në atë pikë që ndodhi. Deri në momentin që un kam hipur në anijen time të parë në Venecia, nuk e kisha besuar. Isha ende në dyshim edhe kur mora fluturimin e parë, ku po shkoj dhe a do ndodh me të vërtet. Ishte pak irreale për mua. Në gjithë të pasigurit edhe frikrat si shkojnë? Frikrat sepse po shkojnë në një vend të panjohur, nuk isha shumë informacion, në atë kohë edhe në internet nuk gjeje shumë. Por, pata fat që një nga kushërirat e mia, ishte gati për të filluar kontratën e saj të parë me një kompani tjetër kroçeresh edhe më udhëzoi. Më dha pak besim për të mos patur frikë për të nisur. Në fakt kanë qenë dy kushërirat e mia Nertila dhe Nertila, që nuk i kam përmendur asnjëherë, por që më kanë shtyr të bëj këtë udhëtim dhe më kanë thënë është për ty, sepse ti flet gjuhën tuaja shumë mirë, ti ke komunikimin shumë mirë, dhe ke dëshirë të udhëtosh, dhe je në një moment që mund ta bësh. Unë sa po kisha përfunduar studimet bachelor të shkencave të komunikimit edhe gazetaris, me gjithë se unë edukimin në thelbe kam dashur shumë edhe dua, dhe shkoja në fakultet me shumë dëshirë, erdhi një moment që isha lodhur, me thënë të drejtën, nga rutina, edhe kisha një nevoj të mërshme për të lëvizur, për të ndryshuar ambjent, për të dal nga i rrethi i ngushtë, ku kisha ngecur në një farë mënyre. Dhe erdhën shenjat njëra pas tjetrës në një farë mënyre dhe e nisa këtë aventurë. Kështu me një sy mbyllur me një veshë. Dhe pas përfundimit të aventurës, çfarë ke ndier, çfarë ke menduar? Ka qenë definitivisht vendimi i duhur. Jam krenare që guxova në një farë mënyre, sepse duhej guxim. Guximi realisht është ai që ndan. Të nisësh vetë. Dhe jam e lumtur që e mora këtë hap që në fakt më ndryshoi gjithë rrjedhën e jetës sime, nga ana personale dhe profesionale, sepse gjithçka ndodhi më pas, rikthimi im në Tiranë, punat që bëra dhe gjithçka tjetër ishte ndikuar nga kjo eksperiencë kroçerave. Unë më unjektua në një farë mënyre kjo dëshirë për të njohur gjithmonë vende të reja, për të mos u kënaqur asnjëherë me një vend ku jeti, por për të kërkuar gjithmonë destinacione të reja, edhe vazhdova, erdhi shumë natyrshëm, edhe blogu, në fakt udhëtimet e para, vendet më të bukura, më egzotike që kanë qenë Kolumbia, Bahamas, Puerto Rico, bëja foto vetëm të natyrës. Ndoshta mund të bëja një tek foton time dhe nuk kam shumë kujtime të mia në këto qytete. Nuk kisha aq dhën, po them, për të bërë fotot vetesime. Pastaj kur hyra në botën e Instagramit, ishte nevojshme që blogu edhe të gjithë ata që të ndjekin, që kanë dëshirë të dinë gjithnjë dhe më shumë se si po shkon udhëtimi, se ku je, se si ndihesh. Kjo më pas të bën dhe më të përkushtuar, mendoj që ta dokumentosh të gjithë udhëtimin. Po, sepse me të vërtet ne postojmë një video, një real story, foto me radhë, por nuk e dim asnjëherë se kë inspiron kjo foto apo kjo caption, se unë gjithmonë shkruaj një histori pas asaj foto. Një moment, një frymëzim të momentit që kam pasur në atë vend që kam vizituar, dhe kur më vinë mesazhe, qoftë për të kërkuar këshilla, sugjerime, apo për të në sa mirë këtu duhet të shkoj dhe unë këtë vit, më kënaqë se e shoj që kam një ndikim sa do të vogël në jetën e të tjerë, në jetën e udhëtimeve të njerëzve të tjerë. Udhëtim dhe eksplorim me Delinda Muçollarin, kështu e kemi quajtur ne sot intervistën së bashku. Sa interes kanë ata që të ndjekin për të ditur gjithnjë dhe më shumë se cilat destinacione ke zgjedhur edhe se si po shkon përvoja atje? Unë kam një rreth të ngusht followersash, një komunitet të ngusht, ama që i kam gjithmonë aty edhe ndaj me ata në mesazhe biseda shumë të gjata, në njëherë pa i njohur, pa i takuar asë njëherë. Dhe kam përshtypjen që më ndjekin sepse tregoj pjesën më reale të udhëtimit. Unë si që përmënda bëj udhëtime me buxhet të caktuar, shumë të limituar, nuk kam asnjë gold card me vete, bëj udhëtime që i bëj me kursimet e mia, edhe që mendoj që shumë të tjerë mund t'i bëjnë. Nuk jam pushime luksoze, pra ndoshta njerëzit gjejnë vete tek ajo që bëjnë, sepse thonë, okej,
Me kushtime tona mund të bëjmë pas shkollës këtë pushim një javë këtu, dy javë atje, mund të bëjmë këtë aventurë dhe jap këshilla si të bëjnë një organizim të mirë fillë të një udhëtimi që të ta shijojnë, po të mos humbin asgjë. Do të flasim vetëm pak momente më vonë për këto këshilla që duhet të ndjekim për të gjithë ata që justifikohen, për të gjithë ne që justifikohemi që ndonjëherë janë shumë të shtrenjta, ndonjëherë nuk i menaxhojmë dot, ndonjëherë kemi dëshirën e mirë, por pa dashur nuk bëjmë zgjedhjet e duhura, kështu që për këto do të mundohemi ta orientojmë deri diku publikun. Por fillimisht dua të di ke vizituar 38 vende deri më tani. Kush të ka lënë një mbres shumë të veçantë tek ti? I 38-ti, në fakt, vendosa këtë vullën e 38-tës në Monako për kreshlindje, isha në kreshlindjet e vitit të kaluar, për para 3 javësh, edhe po thoja, wow, janë bërë ca, po sa po e shënova këtë moment, le të themi, po mendoja, okej, tani kush do jetë tjetri? Do më të më mbaroni një udhtim, më ndonë me njerë për tjetrin. Unë i kam vënë këtë qëllimin vetes që më shtyn në fakt që të udhtoj më tepër, që të bëj 100 vende të botës. Pra ndaj po i numëroj edhe i kam vendosur edhe në gjitha profile mija publike, sepse është një shtys që edhe mua më shtyn që në mos e përsërisë një vend dyer, që edhe mishte mija për njerëzit me cilët udhtoj, ti nxisë që të ndjekin këtë destinacionin që preferoj unë. Dhe ka pasur shumë vende që më kanë pëlqyer, më kanë mahnitur, pak që nuk më kanë pëlqyer, po themi që i kam vënë te lista e zezë që nuk do kthehem, por destinacionet që me të vërtet kanë lënë shenjë tek unë, janë ato që kanë pasur një ndikim në emocional tek unë, për shembull Puerto Rico, që unë e vizitoja kur bëja itinerarin me kroqer, rastiste gjithmonë ditën e diel dhe unë e kisha pushim, rastiste një ditë e gjitha pushim çlodhjeve dhe për mua në kujtimet e mia Puerto Rico do të thotë çlodhje. E diela, dielli buzdetit. Prandaj e kujtoj gjithmonë me shumë kënaqësi. Pastaj është Norvegjia dhe Islanda, fjordet norvegjeze, panoramat fantastike të Islandës që nuk ekzistojnë asnjë vend tjetër të botës, sepse është natyra e pastër, e virgjër, e paprekur, që jo vetëm që nuk e kanë dëmtuar edhe prekur, po kanë bërë një infrastrukturë aq elegante, po themi, që t'i çojnë turistët në këto pika fantastike të shijojnë fjordet edhe gjithë panoramën e detit veriut që ofrohet në veri. Pastaj është edhe Izraeli, Jeruzalemi dhe Tel Avivi kanë vizituar, ka qenë arsyeja në fakt, ka qenë e rëndësishme për cilën kanë vizituar Izraelin, ka qenë pak gëzimi im, ka qenë një ëndër prej shumë vitesh. Edhe në momentin që ti e konsideron një ëndër, si ëndër dhe e realizon, e shion akoma më tepër momentin kur je aty. Përgjithsisht me kë udhton? Në fillim kam udhëtuar me grupe miq, kam udhëtuar me shoqet e mia, udhëtoj me kushërin time, me vllain tim. Gjithmonë janë ndryshe, bashkë udhëtarët, po themi. Në këtë moment që unë kam më tepër liri lëvizje, të tjerët kanë më pak mundësi të udhëtojnë, presin ditët e pushimit të festave kombëtare, apo festat e fundvitit, festat e verës, pushimet e verës. Unë jam në kërkim të datave më ekonomike nga ana tjetër. Kështu që është qikë vështirësi të gjesh bashkë udhëtarët, por që deri tani ka ecur. Ja ki dalë shumë mirë. Ndonjë nga përvojat e tuaj që shoqëruar mbasi me ndonjë incident të pakëndshëm, me një shije jo fort mirë? Ana, unë vërtet mund të them që më ka rujt Zoti në shumë raste. Që do të thotë? Se kam marrë guximin të udhëtoj vetëm në destinacionin që sot e di që nuk duhet udhëtosh vetëm. Për shembull, të eksplorosh Palermon në rrugicat e tij më të thella, apo në Përishujt e Karaibeve, në Bahamas, apo në Jamaika në mbrëmje.
nuk mund të ecësh vetëm, po unë e kam bërë sepse edhe nuk kisha frikë në atë kohë, kam qenë pak moskovçar, se le të themi. Po edhe nuk kisha shumë informacion. Kisha shumë informacion në basë edhe ndaj. Dhe njësësha. Dhe i kam shuar këto eksplorimin se këtë mundësi që bërë qatë duash ti. Po sot nuk do të arribëja. Po the më ga ruaj të rëzodhi me të vërtet, sepse nuk më ga ndadhur kur, asë një gjë, dhe njërëzit kanë qënë gjithmonë në dashamirës. Dhe kam dëgjuar histori jo të këndshme të miqve të mi në të njëtat vënde, dhe them që me vërte kam pas një angjëll shumë të fort me vete, se gjithë gjë ka kaluar vaj fare. Gjithë gjë ka shkuar mirë edhe urim që kështu të vazhdoj edhe në të gjitha udhëtimet që do të kesh në vazhdim. Mirë, më trego pak që li ka ishë në udhëtimi më ekonomik që ke ndërmarë, krahasuar me gjithë shijen fantastike që të kalën. Më ekonomik. Në Izrael gjithashtu nuk shpenzova shumë se fjetat e miqtë e mi. E mira e të punuarit në kroqërë është që mund të takosh njerës, t'i bësh miqë dhe i ke miqë nga i gjithë bota. Dhe kam gjithmonë një ftesë të hapur për të fjetur në shtëpitë e tyre për disa ditë. Në Greqi, besoj për shkak të rrugës me tragete dhe të afërsis, gjithashtu nuk kam shpenzuar shumë. Pastaj të tjera të janë aty brënda Europës, po them kanë të njëjtën vlerë, brënda mes dheot. Nëse shkon në Itali, në Spanjë, në Greqi, në Maltëzi, nuk kam shpenzuar shumë. Nëse largohesh pak nga mes dheot, pastaj komplikohet. Komplikohet. Mirë, tani jemi gati për të ndarë disa këshilla me publikun, se si të bëjmë zgjedhjet e duhura që edhe të mos zhgënjehemi më pas, por nga ana tjetër edhe të mos shpenzojnë shumë për të gjithë ata që justifikohen se nuk udhtojnë, sepse nuk ja dalin dot me pagesat. Duhet të bëjnë një kërkim të mirë, para se të marrë një vendim se ku do të shkojnë edhe ku do të nisen. Të ndjekin linjat low cost të fluturimeve. Së fundmi, Shqipëria ka fatin që të lidhet direkt Tirana me disa destinacionet e Europës, që nuk kanë qënë deri vitin e kaluar, që është Madriti, është Barcelona, është Vjena, është Hamburgu, është Berlini, që mos them pasaj destinacionet e Italisë. Dhe ti mund të shkosh me një fluturim direkt, që ka një kosto 9-50 euro vajti ardhja. Thjesht duhet pasur pak fat të kryqëzojmë gishtat se për shkak të pandemisë në njëherë mund ketë anullime, por këto rimbursohen, kështu pa problem. Duhet të zgjedhin një këshillë shumë rëndësishme që unë nuk e kam zbatuar në fillim, është që të zgjedhin opsionet fleksibël, qoftë të fluturimeve, qoftë të hoteleve, guest house-eve që prenotojnë. Opsioni fleksibël është ai që të jep mundësinë që ti të mos paguash në moment me një kartë, por të paguash në mbritje të udhëtimit tënd, për shembull në hotel, apo të kesh një afat kohor deri në një limit ku mund të bëhet pagesa e plot, pra të t'jap kohë që ti të shikosh që çdo gjë po ecën vaj dhe ti me vërtet do të bësh udhëtimin. Një këshill tjetër është të lexojnë review-t e hoteleve ku po shkojnë. E marrim një mendim të mirë për atë çfarë na pret nga review-t apo jo? Dhe të lexojnë shumë. Pesë review nuk mjaftojnë. Nuk mjaftojnë, se ndonjëherë është tendenca për të lexuar 2-3 të parat. Të parat janë ato që bëjnë dëmin. Në fakt duhet të zbulosh më shumë të kërkosh, sepse ka ndodhur që kam qenë në një hotel që supozoj të ishte me 4 yje, po them dhe ka dalë me 2 yje. Në praktik jashtë në varësi të destinacionit, po zakonisht menaxherët e hoteleve janë më fleksibël të lejojnë që ti pas një kosto shtesë të shkosh në një hotel tjetër edhe pa problem, në qoftë se nuk e gjen veten aty. Por mund të ndodhë në një destinacion që ti nuk e zgjidhje tjetër, apo është mes i natës kur ti mbrin aty edhe të duhet aty të flesh, po themi. Kështu që është mirë që të shofësh fotot, mundësish edhe video që mund t'i e bërë në hotel, se do mos në qofë se përpaguan shumë edhe je për një kohë të gjatë. Këtu e në ato këshillat më të rëndësishme.
Drego pak për projektin tënd më të fundit, për çfarë je duke punuar momentalisht? Është një sipërmarrje në fakt që unë e kisha menduar që vitin e kaluar, që në 2020 në fakt se jemi pak. Si mi por, futura ende po, në idejnë një vitit të rrë. Transit ende. Po, nuk e kisha guximin në fakt, se duhet pak guxim se gjithmonë që të marrësh një hap që të ndryshon jetën. Ai komforti në një herë të lidhë aty pas vetes, edhe nuk të lë që të hapësh krahët. Është një agjenci e marketingu digital, që unë e fillova me zero kosto, po them në fillim, gjithçka që kisha ishin aftësitë mia, ekspertiza ime në marketing, eksperjenca ime me një kompani italiane për 3 vite, si menaxher marketingu, dhe disa kontakte. Dhe pas disa muajsh arrita që të kem bashkëpunëtor, të kem edhe dizajnerat, të kem edhe specialistë të tjerë të marketingut që mu bashkuan si bashkëpunëtor në këtë agjensi. Është në fillimet e veta, po ecën mirë. Dua të qëndrojnë modeste në fakt, po më vërtet ka ecur mirë, edhe kam pas klientë të kënaqur, edhe them që do jetë një rrugë gjatë. Do jetë një rrugë gjatë edhe suksesshme. Kam një feedback të mirë. Në këtë periudhë, fund janari, edhe për pak fillim shkurti, në këtë muaj të parë, le të themi kështu të 2022-shit, çfarë mund të këshillojmë për të gjithë ata që janë duke menduar për një udhëtim momentalisht? Brenda Shqipërisë dhe jashtë Shqipërisë, ku duhet të hedhim syt? Brenda Shqipërisë patjetër. Unë fakt kam edhe një blog, albania360.com, që shkruaj artikuj për Shqipërinë. Janë më tepër për të huajt, për të tërhequr sa më shumë të huaj në vend, po patjetër praktike dhe për çdo që do të zbulojnë destinacion të ri. Dhe momenti është për të shkuar në Korçë po gradet sepse ka rënë borë që javën e kaluar edhe është një panoramë fantastike. Pamja është fantastike, të shijojnë edhe darkat më tepër. I ftohti është, temperaturat janë me minus gjithë këtë ditë, po ato tavernat e darkës janë kaq të ngrohta, janë me muzikë, ushqim i mirë, kështu që destinacioni është ai. Ndërsa për pjesën e veriu të valbon vermosh razëm, këshilloj që të marrin masa më të theksuara sepse mund të jetë rruga e bllokuar, asnjëherë nuk e di se çfarë të sjell mëngjesi, varet nëse bie të bërë natën apo jo. Dhe është pak më i vështirë udhëtimi, nuk mund ta bësh gjithmonë me makinë personale, siç mund të bësh Korçën apo Pogradecin. Po këto destinacione do i sugjeroja sepse edhe hiking në përbor është fantastik për ata që kanë guximin ta bëjnë. Nëse do të shikonim jashtë kufive të Shqipërisë, jashtë vendit, Spanja, nëse nuk shpall karantinën. Pas janarit është vend fantastik sepse ka fluturime ekonomike dhe kostoja e akomodimit është shumë e ulët. Qoftë në Barcelonë, qoftë në Madrid. Po ashtu edhe Austrinë. Po them këto destinacione që i kam listuar edhe vetë për këto arsye. Austria dhe Vienna ka gjithmonë shumë për të parë, shumë për të mësuar. Unë bëj një listë destinacioneve ose atraksioneve që dua të vizitoj në një vend. Dhe Austria, sado që ka një standard të lartë jetese, ti e mundësin që ti të shiosh, të shkosh në një muze, të shikosh pikturën në puthjen e famshme të Gustav Klimt, për shembull, apo të shkosh në një muze tjetër homazh për hebrejnë, sepse Vienna ka qenë një nga vendet e prekura nga sulmet naziste, apo në një koncert, në një galeri arti, apo të shiosh një darkë vieneze. Dhe ka alternativa plot për ta mbushur mirë kohën. Aq më tepër pastaj në Spanjë, destinacioni tjetër që gjithmonë një vend alegro me dashamirës, me njerëz që të presin, me buzëqeshje, ka atmosferë. Po një vend tjetër për ata që mund ta bëjnë janë ishujt Kanarje, që unë nuk e bëra dot as këtë dimër. Duhem për në dimër sepse është ngrohtë në Las Palmas, në gjitha ishujt e Kanarjeve. Aty është pranverë gjithmonë, kështu që edhe një shkëputje nga i ftohtit tepër, kur të bëhet ftohtë se akoma mirë është,
do ju shijonte me vërtet, në ishit kanarja. Delinda, dëshër të falenderoj shumë, të urojmë të mirat me projektet e tua, edhe udhëtime sa më shumë. Edhe unë, Ana, të falenderoj, është një studio shumë e ngrohtë. E para për shkakun tënd, që rrezaton, e dyta për këto ngjyra që ti kanë adaptuar ty me sa duket. Edhe të shumë falenderit për këtë bisedë. E gjithë kënaqësia është jona, të falenderoj ty. Mirë, ne kemi ardhur sot kështu në fund të emisionit, duke u falendëruar të gjithëve që keni qëndruar në shoqërinë tonë, duke u lënë si gjithmonë takim nesër, vetëm në ekranin e radio televizionit Ora, në orën 18:00. Jeto me orën këthejtë sërish, shumë shpejt, faleminderit, miru pafshim të gjithëve.